mund të kishë një përfaqësim më të drejtë, por përsëri kjo nuk është përgjegjësie LSI-s në këtë rast. Mirë, Ili, më thuaj të vërtetën, po të kishe mundësi, pra që nga kjo marrëveshje mundësia e koalicionit ishte e hapur. LSI-a do shkonte në koalicion me një parti tjetër apo jo? Me një parti të madhe? LSI-a do të krijonte çdo lloj koalicioni që do ta bënte garën më të shëndetshme dhe më demokratike. Pra nuk do ishit kundër koalicioneve parazitore apo jo? Nuk kemi qenë asnjëherë kundër koalicioneve, por në çdo rast do gjykoj për koalicionin në varësi të rrethanave. Por si ka mundësi me ata që këta të dy, domethënë, se unë jam shumë kurioz, se kërkoj ndjes po. Për shembull, një vit para se të bëhej kjo marrëveshje, pa të mërkurën, LSI-a dhe PDU-ja, të dy me profesorët e vet, jo ti personalisht, Dori Petrit Vasili